Hap menu nga linku ose kodi QR. Zgjidh gjuhën, mund ta ndryshosh edhe më vonë. Butoni i gjuhës hap listën e përkthimeve. Alergjitë filtrojnë produktet që nuk të përshtaten. Dieta tregon opsione si vegan, pa gluten ose halal. Përdor kërkimin ose prek kategoritë. Prek Detaje për të parë picën. Zgjidh madhësinë, hiq përbërës ose shto ekstra. Zgjidh pica mikse për gjysmë me gjysmë. Shto shënim dhe vendose në shportë. Hap shportën dhe kontrollo totalin. Shkruaj emrin, telefonin dhe adresën. Vazhdo. WhatsApp hap porosinë gati. Kontrollo mesazhin dhe shtyp Send. Hap linkun në Safari. Prek Share, butonin e ndarjes. Nëse opsioni nuk shfaqet, prek View More. Prek Add to Home Screen. Gjej ikonën Pizza Calabria në Home Screen. Hape ikonën për të hapur menyn. Në Android, hap linkun në browser. Prek menun me tre pika. Zgjidh Home Screen ose Install as Web App. Prek Add për ta ruajtur. Hape ikonën kur të duash.